Ka filluar numërimi mbrapsht për startimin e programit Big Brother VIP Albania, ndërkohë që po vazhdojnë ludimet për personazhet që do të marrin pjesë. Ditën e djeshme, burime të ndryshme bën me dije se Teatri Foni do të jetë një nga personazhet që do të futet brenda shtëpisë. Mirpo një tjetër ish konkurrente na ngriti dyshimet. Antonia Gjoka ka postuar një foto në Instagram, ndërsa në përshkrimin e fotos ka shkruar: "Hapet zyrtarisht televotimi për banoren Antonia", ndërsa ka përdorur emojin e syzeve. Ky ishte postimi me të cilin ish konkurrenti nxiti aludimet, mirpo nëse do të jetë vërtet pjesë e formatit, kjo ngelet për tu parë.